Valon u ka i fshati Romaj 6 antar. Romaj është në Has. Hasi është komun e Prizrenit. Valon i ka bashortën 3009. Vizita jo në par i gjeti kështu. Ta e ta në qëta kushtë që kështë? Qësa ku jetën qështë? Që dyvjet. Që dyvjet? Apo në nëjsen? Ka pak qështë. Sa vjeti ki bërë? 27. 27. E qëka po punën? Shtonë, punë në tjeri. Ndimë sociale a merë? Jo. Jo. Luke, përshëndetje. Përshëndetje. Që që ki emrin? Fërdane. Fërdane. Allaj, ka që ishe së mërë kesh ma. Djeli punë së përka, mi të bëgjën. Ti e me djalin? Po. Që është të ka parte, mojë më qatën, që është të ka pesë herë, ka dhejtë, që është të kuja e opi. Edhe? Apo më në rëthakuhi? Allaj, që është të ka parte, mi të që është të bëgjër, për lypin më hame. Po, ta djenë, për një mojnë ka parte, që është të... Allaj, burit më për në kakon, fëmit janë të volë, fëmit të lypin më hame, së kam që më për thamë. Fëmit janë hinë tash në shkollë. E ka i që ti? Unë jam për Gjini, ta nëna. Gjini? Për Shqipninë. Fëmija janë të volë, me 50 herës qysh marrë dhe kolla. Pam persa, ma ha lypin, së kam kushtet ma të vështira e kërë. Valen, për shka kini vujma të lypë? Për një shpi ma. Për një shpi? A ma ishe me se kini vujma e herë? Jo. Ne hëna arma të bërë shpi. Amen, edhe ty Allah e drujt, prajt! Prajt! Sët jemi arë me adhon qelësin e shtëpiz Valen. Ka përqy shpia? Shumë. Shumë njësë. Njërë njësë. A, kime pas ma letë. Shumë. Shumë ati mëtë me herë se kam të boqë shtu, a jo? Ja, kërë. Zoja Shpis, dy fjallë. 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 Drejtorin e punës dhe mërqenës sociale të komunës e Prizrenit, Fejnës ka bashkë në kemi të. E na do të ndërojmë, duke adhon qelësat, e kryja duram kujtë dhe qelësat. Ja duram kësaj qupës. Vërna zama, e këzov që të shpitë. Qile të? Listat e donatorve do i gjeni të publikuara në faqen e shoqatë usurën për gotë pastimi për këtë falë. Ba mirës. Zotë i kur mos i hukë, qështë po hinë këta në shpitë rejë. Zotë i obohë nësit me hinë, ju në gjennet, më këzim gjennet rejë. Zotë i është për.